përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në koha për të folur. Unë jam Alivia dhe sot do të diskutojmë për marrëdhënien tonë me paratë. Problemi i shumë njerëzve sot lidhet me paranë, të ardhurat që zotrojnë. Dëshira për të patur sa më shumë të ardhura për të mbuluar kërkesat tona, dëshirat apo nevojat materiale, bën shpesh herë që të vuajmë të mos paturit. Ndoshta në fshehtësi e ke zili pasurinë financiare të të tjerëve. Në fakt, edhe nëse ke shumë, edhe nëse ke pak para, derisa të besosh që paraja që ti zotëron nuk është para jote, por e Perëndis, financat e tua do të jenë një burim pa kënaqësie. Të rinj gjithashtu ka një marrëdhënie tyre me paranë. Sa të vështirë kanë ato menaxhimin e parave? A ju duket sikur nuk keni kurrë aq sa për të bërë ato që dëshironi? Në çfarë këndvështrimi e shikojnë paranë në lidhje me jetën e tyre? Për këto dhe shumë të tjera do të diskutojmë sot në studio me Pastor Claudin. Përshëndetje Pastor. Përshëndetje. Dhe me dy të ftuarit tanë në një lidhje në Skype. Përshëndetje Altina, përshëndetje Fabian. Përshëndetje. Mund të na bëni një prezantim të shkurtër tuaj që t'ju njohim pak më mirë? Po Altina. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë jam Altina Aleze, jam 20 vjeç. Studioj psikologji, jam në vitin e dytë edhe ndjek studimet në Universitetin e Prishtinës. Edhe shkoj në kishën Fjala e Zotit në Vështre. Mirë se erdhe. Po Fabian. Përshëndetje, jam Fabiani. Faleminderit që ftuat. Jam nxënës i shkollës mesme në Elbasan, Amedaki dhe antar i kishës Në bashkoj e Zusi, po në të njëjtin qytet. Mirë se erdhe, Fabian. Pastor, më tregoni pak për marrëdhënien tuaj me paratë. Oh. Nuk i kemi marrëdhënie shumë mirë. Në fakt, nëse më bëj një hyrje në këtë mënyrë, që paraja është një mundësi që na është dhënë secili për nesh, që lidhet me jetesën tonë. Flitet shumë në Bibël për paranë, edhe ndoshta edhe mbrapa mund të diskutojmë bashkë me ftuarit tanë. Por nuk është se jam i dhënën shumë për mas parash, pasurisë, e di se është diçka e nevojshme në jetë. E duke qenë diçka e nevojshme, normalisht që duhet të kesh një farë mënyre të financa për të jetu. Kështu është nërtu jeta. Por nuk është prioritet qëllim kryesor. E du punën shumë, mund të thamë këtë mënyrë, pra në që se më të lidhi paranë, si burim e fitesës me punë të nërshme, e du punën shumë, edhe madje më i mend që punën e parë e kam bërë 12 vjeç, që me fitu paranë, në që se më të thamë këtë mënyrë. Edhe kishëm një situatë shtije financiare në familje, edhe që 12 vjeç, unë kam një vlla më të vogël, që është 6 vjet më të vogël se unë, ndjeva një përgjegjësi për të bërë diçka, dhe thash, okej, pse jo mos dalëllun, në atë ku delëshin shumë fëmi, duke shitë diçka, apo duke një mu dike tjetër, dalëllun e të bëjt diçka. Dhe isha gadi për të shku në një borë ku kishte lule e kopshtet, për të thana, mund të një mëjnë ty me lulet për të pastru borën, apo diçka tjetër, ose me shitë diçka, ku t'ju në që më shitë që më atjerë qërshia, me lulleshtrydhe, këshu manaferra, se lulleshtrydhe që kishin pa shumë, duhe isha unë 12 vjeç. Por, ja, këtu ka fillu me ditë vlerën e në formuet paras, po. E kuptoj. Mirë, po ju pa tjetër jeni të rinj, por më tregoni pak për marrëdhënien tuaj me parat. Si i shpenzoni ato, apo si siguroni për ta? Po, Altina. Marrëdhënia ime me paranë është që unë siguroj parat nga prindrit e mi, përshka këtë studioj edhe është pak e pa mundër për me gjithë punë, dhe me thonë gjysë mërare apo part-time, edhe me ndjek në të një të nko ligjeratat edhe studimet. E bëm pak ma dërështjet, kështu që kam vendos edhe me prendrit e mi, që unë me ndjek studimet. Shpenzimet që i bëj nuk janë diçka shumë të mdhaja. Sigurohem që me i shpenzu vetëm për gjanat e nevojshme të mijat, që ma shumë të dëmë thonë janë ato shpenzimet për librat e universitetit, apo ushtimet deri në universitet, ose ndonjëherë ndonjë kafe me shoqërinë, po mundohem dhe me thonë që të mos kalvar shumë nga paraja. E kuptoj, shumë mirë. Më trego pak ti, Fabian, për marrëdhënien tënde me paranë. Marrëdhënia me paranë është një marrëdhënie normale. Ka rëndësinë e saj, por nuk është se është e kam në prioritetin tim, kontekstin që nuk është se jetoj për të bërë sa më shumë para dhe të vrapoj drejt një jetë e luksoze ose mund të themi dhe të shpenuar. Mendoj që
paraja ka rëndësinë e saj në jetë, sepse është e domosdoshme për të jetuar, por mendoj që duhet punojmë dhe për të pasur para mjaftueshëm për që të kemi një jetë normale si gjithë tjerat. Pra besoj që edhe për ty siguron familja, duke qënë se je e fe në gjimnaz akoma, në shkollën e mesme? Pa. Shumë mirë, dhe si shpenzon ato apo në një jetes normale? Pa, në jetes normale, mundohem që të marrë vetëm gjërat që nevojiten ato baziket, jo duke u hapur shumë. Ma është mundësi sa ke dhe pa vënë në siklet dhe familjen gjithashtu, pa tjetër. Pa. Një taktik e të menaxhuarit mirë të ardhurat është kursimi. Po ju, sa zbatues i këti akti jeni? Nëse jeni kursimtar, na tregoni pak çfarë taktike të mirë dhe efektive përdorni për të hequr lek më një anë. Pasi për shumë njerëz kjo është e pamundur. Po ju, si ja bëni? Më trego, Fabian. Kursimi, nuk mund të them që është nga pikat e mia më të forta. Ndonë kursej kur kam mundësi. Mendoj që si individ që jam i aftë për punë, kur kemi pushime verore, që nuk kemi më shkollë, mundohem gjej punë të ndryshme, për të siguruar ose gjeneruar të ardhura, dhe mount të këtyre kursimeve që mund bëj gjatë pushime verore, pra gjatë 3 muajve të verës, se para që do nevojitem për në shkollë ose për edhe për kërkesa tjera që mund të kemë gjatë vitit. Pra, puna gjatë pushimeve më siguron mu një farë lehtësimi, si për mua dhe për familjen, si thashtu. Shumë mirë. Po, Altina, po për ty si është? Je dhe ti vajzë kursimtara, apo nuk i përket kësaj kategorie? Apo çfarë bën? Dhe ne në Kosovë kemi në thënja që thë që kursime është me i masë një fitim. Këta ma shumë e komendu, gjatë kohës dhe me thënë tash pandemis, edhe ju këmë falenderu që prindat e mi janë kursimtarë në këtë rast. Në faktun e nuk jemë shumë kursimtarë e mirë, por një mënyrë në ashta e kursimi tam që e bëjt, është për shkak se nëso në kam nevoj me blejt diqka, asë një hanë marë pare ekstra, por i caktoj parat atë sa më duhen. Por ndodhë që gjatë ditëve t'javës, kur në shkoj në universitet, më ndodhë të mës, dhe më thanë, mës me dalë shumë në kote pauzave, edhe ato pare dhe më thonë më qëndrojnë dhe rinë fund t'javës. Por nuk jam do një kursyse shumë e mirë, që dhe më thonë me mujtë me pas një ara në fund muajet atë shumë pri kursimeve. Por më ndodhë që me menaxhu që mës me shku në gjanat pa nevojshme, edhe i marë vetëm atë sa më duhen. Shumë mirë. Pastor, më tregoni pak ju, po ju jeni kursimtar, apo si ja bëni? Ju jeni dhe familjar tani, por edhe këtheni pak kohën brapa. Me që përmendë, jam familjar, me që jam familjar, me duhet të kursej pak, ose ma mirë me thonë të shpenzoj mirë si duhet, po personalisht nuk jam shumë kursimtar. Në një farë mënyrët, nëse më kam lek në portafolin tim, nuk e di se sa do zgjasin shumë, jo se i shpërdoroj, po për arsyet nërishme, jo për të duk shpirtëror shumë, por shpesherë, se dhe t'im flet në zemër për të janë bekim për dike, apo për të bëhat diska tjetar, apo për të ble, për shpenzu diska që duhet, se zban. Në është ta nga i herë kunër vullnetit e dëshirës teme. Por po flisim për kursimin, e në fakt më kujtu, diska janë ato... Arkat e kursimit. Problemi me arkat e reja sot është se kojnë, jo të gjitha, po kojnë një top në fund. Edhe thamë, po pse e ven këtë topën këto, adin, sepse unë du me kursy e topa hapit ka shkullaj. Por duke të sikur edhe portafolin e kam me topën, sa do që i rruj diçka, dalin kullaj. Nuk kam shumë mirë mardhanje në kursimin. Unë në fakt, jo për të dukur mirë, por realisht jam një njëri shumë kursimtar. Edhe nëse bëhet fjalë për të harxhuar qoftë edhe 400 lek për autobuzin, unë e bëj në këmbë edhe i kursej ato 400 lek. Bashkëshortja jam e kështu ashtu. Ajo më duket se kemi në femrat për disi, se edhe unë jam e rrethuar nga njerëz faktikisht që shpenzojnë shumë edhe qoftë për kafe ose kështu kur dalim me shoqin për shembull nëse të gjithë marrin ndonjë gjë të shtrenjtë, unë sigurohem që të marr ndonjë çaj, jo bimor. Më thënë me të vërtetë jam njëri që kursej shumë edhe realisht është edhe gjë e mirë sepse më ka ndihmuar shumë. Qoftë të kjo pjesa për shumë kura, karantina, askush nuk ishte lehtë, por unë kisha, sepse kisha kursime. Sa do, dhe më thënë, faktikisht, sa do rroga e madha apo e vogël që kam pasur, e kam pasur këtë të mirë që kam kursyer. Edhe, po, taktika e mirë që kam përdorur është ti bësh
si më thënë, të vdekur a disa lek. Për shembull, qoftë edhe një shumë shumë e vogël e tyre, më nxjerr se nuk i ke marr, ti lësh aty edhe besoj që është një taktikë e mirë kjo për të kursyer. Mirë, a ju ka ndodhur ndonjëherë që në fshehtësi të keni patur zili të ardhurat e dikujt? Mbaj mend kur kam qenë më vogël, kisha shumë shoqe në fakt të cilat kishin mundësi të mira nga ana ekonomike dhe shpenzonin sa kishin dëshirë në orën e pushimit. Ndërkohë që unë vet ka patur shumë raste që nuk shpenzoja asnjë lek, aq më pak zbej fjalë për të shpenzuar pa limit. Po juve ju ka ndodhur situata të tilla? Më trego pak Altina. Sa kam qenë e vogël, normale, sepse çdo fëmijë, domethënë, nëse kemi pa një lotër apo diçka, kemi pasur, domethënë, zili që me pas edhe na, po nuk e mbaj mend një rast specifik që jam frustruar shumë sa që e kam lënë me ndiku në disponimin tëm apo në gëzimin tëm, por normal se e vogël kemi pas, për shembull, nëse shoqja ka bler diçka sportive, atëherë prej shoqe tjera kemi pasur zili të ajo edhe jemi mundu që me siguru. Po dita a ditës duke u rritur edhe duke kuptu që paraja nuk është diçka që më takon për me, une për me u gëzu edhe me do ashta shumë parën, e kum kuptu që nëse une këm dhe me thonë shtëpin tam, ushqime në familjen shëndosh ajo që kam nevojitet mu, por edhe gjana dhe me thonë tjera jënë të misoradhura, për gjithë monë base që t'i plëtsojmë nevoja tona edhe dikur që ka, ndim, që ka nevoj për ndim prej neve. Por jo diçka që mu frustu ashtu shumë, që mos me mujdo me thonë, ose me qajtë, apo diçka, nuk e mbajnë në një rast specifik, sepse asë njëherë do me thonë nuk kam qenë shumë e dhanë në bazë gjanave materiale, për shkak se me ndoj që jenë gjanat vdekuna dhe gjanat që një ditë mundet me nalon, edhe prandaj është e rëndësishme që mos me pas një connection shumë me paran, sepse me ndoj që vetëm përëndia është ai, që nuk nalon asë njëherë, edhe ai zoti është zotë besnik, edhe që sigurojnë gjithmonë. Edhe ai e din se për çka na kena nevojë realisht. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Po Fabian, po për ty, të vjen ndonjë situatë në mendje kur ke qenë 9 vjeçare apo tani që shokët tu për shembull kanë shpenzuar shumë edhe ti mund të jesh ndier pak në sikletë apo na trego pak më shumë në lidhje me përjetime të tilla. Kam pasur edhe unë plot raste, të filloj ku miq ose tafën kam pasur veshje më të shtrenjta ose aparat celular më sofistikuar se që kam pasur unë, por ndoj që ka qenë diçka kalimtare, nuk është se kam djerë në i zili, ose mund kem qenë pak zili qarë, nuk për ta pasur dhe unë atë, por përshkak se jam dhe i kështere kuptoj që paraj nuk është se e përmbush nevojën e njëri jut, është vetëm përëndia është i vetëmi që e përmbush atë zemrën bosh njëri jut. Edhe është i vetëmi që nuk le shie pak najsie, ndryshë nga këto tjerat, duke përfshirë dhe paranë. E vërtet. Pastor, po për juve, ka patur, thash gjithmonë, i ktheheni pas në kohë, për shumë kur keni qënë në shkollë, apo në gjimnazë, më thënë, faktikisht, unë e kam përjetuar vetë një gjithë të tjilë, më thënë, ju se kam qarë, si që tha edhe Altina, por që mund t'jem djerë pak në sikletë, kur të tjiret kanë shpenzuar shumë edhe unë, për shumë, për shkak edhe të arsyeve ekonomike, nuk kam patur, ose më kanë qërasur shoqet shumë, për shumë, po për juve, ka patur situatat tjilë? Normalisht, për shumë, shumë më tre, ma i mend që kisha një komshi, ishim dera derës, dhe a ishte djali i një popi, për iftirë ortodoks. Edhe, normalisht zoti kishte beku, edhe unë nuk arse kisha zili që ato ishin bekum, por një moment caktum, ma i blej një biciklet. Edhe unë, au, thash, sa e mirë, edhe këthejmë të prejnë të mi, shive, du biciklet. Asë mund të bajmë, pastaj, ma vonë, mu banë alon me biciklet, u abdejtu me diçka tjetër. Pra, ka pas, se cili prej nesh, kina pas momentet që kina pa një fëmi tjetër. Në qoftë edhe kur kanë hangër një akullore, kina thanë, ah, se ka unë atë akullore një tesh. Adin, pra, kina pas zili disha. Por, një moment e maj mend që kisha një shok shumë të ngushtë, që në çdo gjatë që bate, kisha shumë sukses. E gjeta vetën si kur isha në një garë me te. Si kur doja pa tjetër me arritë suksesit e tija. Edhe fillova duke pasit që ban, levizit, ato hilet që bate, edhe në qoftë edhe me trektinë, edhe një farë mënyrë të rëmbeva pak nga dëshira për të pasuru, duke përdorë që a i bante, pas ta i shumë shpete, pas veten në një grop të tilë, ku thashun si të dalë për këto, sepse etja edhe thirja dhe tërhekja ishte aqe male, sa që nuk mund delë shamon. E falimnar zotit që a i kishë një thirë tjetër për jetën teme.
Por gjatë emisioneve që ne kina bëhe në koha për të folë, unë kam pas mundësi me nda shumë një jetën teme, edhe të shdu me nda një fragment shumë shkurt, shdu me marë shumë kohë, sepse më diskutojmë bashkë shumë gjana, por momentin e parë, kur zoti me thiri në shërbes, një nërë pytjet e para që unë i kam bëhe, që më ndojmë, oh, po si kam mundësi që ki bëhe këtë gjatë, që i kam bëhe zotit, ishte zot po ana financiare. Edhe një farë mënyre të gjithë bëhemi merak për anën financiare të jetës tonë. Pra nuk është e pa muhushme të thojmë që a unë nuk e kam problem fare sepse do bin një thes me lek nga qieli. Nuk funksionon këtë mënyrë. Perëndia ka kriju punën, mundësinë tonë për të punu, mënyra për të siguru. Edhe i thoshë Zotit, Zot po ana financiare dhe përgjigja ishte shumë e hapur, sigur po flasim unë e ti tani në këtë tavolinë që nuk është problemiat, nuk është puna jote kjo. Edhe që nga ajo dite mrapa, Zoti ka siguru për jetën teme, mënyrat nga më të nëshmet, po jo vetëm mënyrat që aji ka zgjell, por edhe duke më siguru pun, pra unë edhe kam punu. Edhe kjo më ka një mu shumë për me kuptu vlerën e çdo gjaje. Vërtet. Mirë, në fakt ka shumë njerëz sot që e bëjnë primar lekun në jetën e tyre, duke qenë se nevoja për të plotësuar nuk mbaron kurrë. Rrjedhimisht, edhe nevoja për të patur sa më shumë të ardhura nuk do mbaroj kurrë. Mund të na tregoni pak në çfarë këndvështrimi e shikoni ju para në jetën tuaj lidhur me atë dhe çfarë tha tani pastori? Po Fabian. Personalisht pranë shikoj si një instrument krijuar për të plotësuar ato nevoja të bazë të jetesës. Pra, paraja është ajo që ka nga siguron neve gjitha që kemi nevoj, nuk është se e shohë si një mjetë ku unë bëm lollo e saj, pra të sklavërojmë për saj, ose tjetoj për të zotruar atë gjithë një më shumë. Vetëm, unë e shohë vetëm këtë këndvështrim, që paraja është instrumenti që nga siguron neve vazhdimësinë e jetës. Shumë mirë. Po Altina, po për ty në çfarë këndvështrimi e shikon para në jetën tënde? Po, mendoj që paraja është një gjë e nevojshme. Biblia faktikisht nuk është që nuk e don paran, nuk është që nuk e don punëtorin, Biblia don punëtorin, ata që dëshirojnë me punu, edhe Zoti siguron punën për neve, për me pas paran, po çka është që Biblia na tregon që na mos mu dashurum pas paras. Se edhe vetë Biblia thot që dashuria për paran është rënja e të gjitha gjërave të dëmshme. E vërtet. Dhe me thonë, na, kemi nevoj për para, kemi nevoj për gjana me ushqyë, me uvesh, me pas një qatë imbi kokën tonë, po jo me dash paran atë shumë, sa që me na hub neve gzimin, ku na nuk i kena parat. Është diçka nevojshme për me ushqyë dhe gjana tjera nevojshme për që na me funksionu si individ, por nuk e konsideroj si diçka shumë të rëndësishme që e përban lumturinë tonë. Nuk është që ajo neve na mbush, por ne duhet me ditë me menaxhu, edhe duhet me ditë me menaxhu se sa na vare me gëzimi jonë nga ajo. Me thonë, Biblia nuk është kundër parajs, nuk është kundër pasurisë, por thot që na nuk duhet me dashuru paran. Me thonë, thelbi është që na nuk duhet me dashuru paran. Vetëm duhet me ditë se me menaxhu ata edhe me përdojë gjithmonë për nevoja tona dhe për vullnetin e Zotit. Sa mirë që e përmend këtë gjë, Altina, sepse me të vërtetë ka shumë të rinj apo njerëz sot dhe nuk varet kjo vetëm nga mosha e vogël, por dhe më gjerë, që janë shumë të shqetësuar për para dhe për të ardhurat dhe mund të bëjnë shumë gjëra dhe flas edhe për të krishterë patjetër, sepse siç e përmendëm është një mënyrë jetese paraja tashmë, edhe shqetësimi për të është një fakt në jetën tonë, kështu që me të vërtetë është mirë që ne të punojmë edhe të krijojmë një mundësi për të jetuar, por gjithmonë bëhet problem momentin që ne e bëjmë mani paran apo i jep për mi asaj, më thonë plotësisht për të fituar sa më shumë. Më kam pëlqen shumë dëshira mirë që kanë miqtan, domthonë që pra kujdesi që vendosin besimin e tyre në Zotin, janë paran. Po ka një rrezik që duhet, pra ata janë shumë të ri edhe në një farë mënyrë po marrin këtë rrugën drejt jetës me shumë papritura. Edhe puna e mirë duhet, financat duhen. Edhe vjen një moment në jetë ku ti ke mjaftueshëm lek. Dhe nuk mund të përjashtosh rrezikun e lakmisë së cilë paraja, rrezikun e asaj që të ofron djalli. Po më kujtojnë dy raste, do i them prapë edhe këto dy raste shumë shkurtë. Një rast ishte, imagjinoni pak, vetë djalli i thotë Jezusit, e tundon në shkretir, gjithë pasuritë e botës, jap ty. Pra, imagjinoni, mendon që
Jezus Krishti do të ndonte nga diçka që ai kishte kriju vet. Ma gjithë sa tundimi fort është ky. Ashtu tundimi fort, pra pasuria, lakmia për paran. Një histori tjetër ishte, Jezus i takon një të ri si mosha këtyne, por që kishte vendosë një pasuri gogjat konsiderushme. Edhe ai riu kishte në gjuhë për Jezusin atë shumë, sa që tha ta takoj këtë person, kush është Jezus Krishti që ofron diçka tjetër, nga kjo që unë kam, sepse problemi është kur ti ke shumë lek, unë përdor këtë fjallën, je akoma i varfër, sepse kërkon të kesh edhe më shumë. Kur mësohesh me një diçka, edhe jetën e ndërton, jo në varësinë e asaj pak që ke, je shumë i pasur, sepse jeta jote është mbarur në diçka tjetër, jo në atë që ke. Edhe ky person nuk i mungon të kur gjak ti të rjot, edhe thot, Jezusi paska diçka që unë se kam, shkoj të takoj Jezusin, edhe shkon këtë bën, shkon të takon Jezusin, edhe i thot, du, qa me baon që me të një këty, kjo ishte pyetja e çmendur që ky person bani, sepse menonte që me lek që i kishte i mund të bani gjithçka. Edhe Jezusi i kthe një përgjigje shumë thjesht, shit gjithçka që ti ke, jepja të varfërve, edhe lene ata atje dhe hajde mdiq. Edhe një fakt i çuditshëm është, dashur miq, që ne nuk e shohim ma emrin e këtij personit, apo këtë si personazh kërkon Bibel. Duke sikur u zhduk. Edhe ai preferoi me zgjell atë që kishte, se sa Jezusin. Edhe në fakt bani një zgjedhje fatale, do e shpjegoj mrapa sepse. Në rregull, po presim. Paraja na ndihmon në fakt për të përfituar sa më shumë nga ana materiale. Ne kemi tre nevoja të brendshme: nevojë për dashuri, rëndësi dhe siguri. Kur ti kërkon ti plotësosh këto nevoja përmes çfarëdo mënyre tjetër të ndryshme nga besimi tek Perëndia, ato mënyra zëvendësuese zën vendin e Perëndisë në jetën tënde. Kjo mund të quhet dhe idhujtari. Sa është rrezikshmëria që ne të bijem pre e kësaj të fundit? Po Fabian. Unë mendoj që idhujtaria është një nga problemet më të mëdha që ndeshin njerëzit sot. Shumë persona mendojnë që nuk e kanë qartë çfarë do të thotë idhujtari. Mendoj që shumica mendojnë që të lutesh vetëm një statue, por mendoj që është më shumë se kaq. Idhujtaria është vendosur dikë tjetër në vend Zotit, pra që diçka tjetër zej vendin e Zotit në jetën tënde. Mendoj që për shkak të mungesës së informacionit që mund të kenë njerëzit, edhe ngatrojnë këtë pjesë. Por nëse ne vendosim Zotin në vendin ku ati takon jetën tonë, mendoj që nuk do ketë më vend idhujt e tjerë që mund ta zënë vendin e tij, sepse Zoti normalisht do të pozicionin e tij do të përsëri të boshllokun që kemi ne. Zoti është më së mjaftueshëm, mendoj që mund na përsëri neve si njerëz. Ai është i vetmi, e përmend edhe çfarë është i vetmi që nuk le shije pa kënaqësie brenda nesh. Është më së mjaftueshëm. E vërtet. Altina, apo ti si mendon, nisur jo vetëm nga ti, por edhe nga ajo çfarë shikon për rreth, sa beson se mund të biesh pre e idhujtarisë kur vjen puna tek parat? Më trego pak. Po, idhujtaria faktikisht është njëra ndër ndoshta të ndihmat më të mëdha të mishit që një njeri mund të më pas. E vërtet. Për shkak se gjithmonë, domethënë, njeriu mundet me kërku mënyrë më të lehtë për me arrit diçka, edhe idhujtaria është, do me thonë, si që Ceko dhe Fabiani, nuk është, do me thonë, vetëm ju lut një statuja. Por, të qka që ne vendosim para Zotit, ajo në mëndët me na, ju mëndët, por na shkaktot në idhujtari. Edhe nëse na, do me thonë, mendojna që dashurin mundim me blenë, apo sigurin, apo rëndësin, atëra ja automatikisht kam na u kthy në idhujtari, për shkak se në momentin që paraja kam na alon edhe ndjenja të qenë rrit të dashur, apo të qenë rrit të rëndësishëm. Prandaj është e rëndësishme shumë të gjithmonë mja kujtu vetës, që Zoti është i mjaftueshëm, edhe Zoti është ai që siguron, Zoti është i vetmi që qëndron deri në fund, edhe jo paraja. Përderisa e kema paran dorë, mos më harru këtë fakt, sepse ndonjëherë duke pasur ndoshta shumë paran dorë, mundemi më harru në fakt që ajo nuk të përmbush, por vetëm Zoti është që i përmbush nevojat shpirtërore. Do me thonë, vetëm a është ajë që t'ja paqe dhe dashuri, dhe asë kusht tjetër nuk mund me t'ja psi ajë. Kjo vlen edhe për njerëzit, nëse na për shambull, mundën edhe disa njerëz me na bon në idhujtari,
edhe njerëzit e dim se mujmë na lën, edhe pastaj edhe gëzimi jonë mund të na hub nëse na jemi në varë nga ai person. Prandaj është e rëndësishme që gjithmonë me kujtu, edhe në ditët e mira dhe në ditët e këqija që Zoti është ai që siguron edhe Zoti është i mjaftueshëm për na me pas gëzimin e kësaj jete derisa të shkojmë në botën tjetër. Arsyeja në fakt se përse shumë njerëz bien pre e i vujtarisë në lidhje me paranë është fakti që ata mund t'jenë gjendur shpeshherë në situata shumë të vështira. Dhe nevoja për paraj ka bërë ata të mendojnë që paraja atër është zgjidhja e jo vetëm një problemi, po e shumë problemeve edhe e bëjnë atë parësi në jetën e tyre. Po juve, a ju ka ndodhur ndonjëherë të jeni në një situatë të vështirë financiare, e cila ju ka mërzitur ju patjetër, dhe më pas mund të ketë ndikuar dhe në besimin se Zoti ka akoma kontrollin dhe mundet të sigurojë në çdo moment për ju. Ju ka ndodhur të gjendeni në situata të pashpresa nga ana monetare. Çfarë ka ndodhur më pas? Si ka punuar Zoti? Mund na tregoni, po Fabian. Mund të tregoj një rast mjaft freskët. Në Shqipëri nuk e di për në Kosovë, por ishim kulmin e pandemisë dhe gjithë Shqipëria ishte mbyllur në karantinë. Për shkak të mungesës dhe aktivitetit ekonomik që ndodhet zakonisht, nuk kisha shumë të ardhura në mënyrë që të plotësonim ato nevojat bazë për të jetuar, por duke u lutur vazhdimisht, Zoti siguroi dhe ndikën vijim na erdhën disa të ardhura që na ndihmuan që ta mbyllim muajin si gjithmonë. Pra duke e kërkuar Zotit në momentet më të vështira, ai gjithmonë na përgjigjet. Dhe nga kush tjetër mund vi ndihma përveç se nga ai? E vërtet. E vërtet. Po Altina, më trego ti një rast të ndjen. Fakt, si çdo familje në botë, gjithmonë ka disa vështirësi financiare. Unë kam qenë shumë e vogël, ndoshta 7 ose 8 vjetë, edhe prindrit e mi në atë kohë kam pasur vështirësi shumë financiare. Gjithmonë e përdorin si dëshmi se Zoti ka punuar jetën e tyre. Në atë kohë kemi jetu me qera, nuk e kemi pasur apartamentin tonë, edhe kemi qenë fëmijë të vogël, dua ka qenë vetë sa ka lindë, edhe kemi pasur goxha vështirësi të ndaja, ku ka qenë edhe një opsion për me dalë jashtë Kosovës, mënyrë të me thonë që me mujtë me siguru për ushqem edhe për vendbane. Po, prindrit e mi e kanë ndjerë edhe kanë ditur se thirrjen e kanë nga Zoti që me qëndru në Kosovë edhe jo me ikë, edhe kështu që kanë vendosë më lutë edhe ma agjëru shumë për situatët që pëndodhen, edhe Zoti ka punu në mënyra mrekullushme, ka siguru në mënyrat mrekullushme për mas njerëzve ndryshëm që na me mujtë me adalë, edhe pasasaj Zoti ka shpërblu besimin e prindërve të mi, edhe i ka bekuar ata në vitet në vazhdim, edhe ka beku edhe shumë njerëz për mes prindërve të mi për me ndihmu në vështirësi financiare, sepse besoj që vështirësitë financiare janë prezant në çdo familje një herë, edhe nuk mundemi më u shmang për shkak se vetë ekonomia funksionon në atë mënyrë. Edhe shteti ka vështirësi financiare, le mu familja. Kështu që po është e rëndësishme, do më thonë që mos më dorëzu as në atë kohë dhe më ju lutë shumë Zotit që me siguru për neve, edhe do më thonë jemi mjaft lumtur që edhe jam shumë e lumtur që prindrit e mi kam pasur atë besim në atë kohë shumë vështira dhe janë lutë dhe Zotit ka siguru për ta edhe i ka shpërbly për besimin e tyre me bekime. E vërtet, e në fakt bëjmë mirë që ndajmë dëshmi të tilla, sepse ata që po na ndjekin mund të ketë plot që mund të jenë në situata të tilla ku ju jeni gjendur dikur edhe vërtet mund jetë inkurajim për ata. Mirë, shumë njerëz sot e vuajnë shumë pjesën e të ardhurave të tyre. Domethënë, vështirë të gjesh një shqiptar që kënaqet me paratë që ka. Cila do të ishte një këshill nga ana juaj se si të kënaqemi me të ardhurat që kemi, pra me aq sa Zoti ka siguruar për ne? Më trego Altina. Është normal që është e vështirë se ndonjëherë kur e kemi një gjatë dëshirojmë që me pas hala ma shumë. Po Biblia thotë që do me thonë jeni të kënaqër atë sa keni. Dhe sjella juaj të mos jetë me lakmi parash. Do me thonë gjithmonë na do të më kënd falënderojmë. Në mëngjes që na jemi zgju, jemi mirë, familjen e kemi shëndosh, edhe kemi ushqim edhe shtëpi. Do me thonë gjithmonë do të më kënd falënderojmë për ato që kemi.
Normal, kemi nevoja ndryshme dhe mundi me më lutë për ndonjë nevojë specifike, por gjithë mund më kënaq me ata që kemi, sepse nëse ne jemi falendërues për gjërat vogla, atëherë kemi mësuar më kon falendërues edhe për gjërat mëdha. E vërtet, dhe mbi gjitha, ashtu si që Perëndia siguron për ne në gjërat vogla, ashtu do të siguroj edhe në situata tona më të vështira. Po, po për ty si është, Fabian? Që gjërë për mirëson, du të mësojmë të shmojmë fillimat e që kemi dhe ta falenderojmë Perëndin për gjithë shka që nga ka dhënë. Shpesherë merim me ato pjesët e nevojave që kemi dhe nuk fokusohemi as tek ato që kemi. Mendoj që fillimisht du të falenderojmë mirë Zotin që kemi mjaftueshëm ujë për shuar jetën ose diell për të ngrohur. Dhe nëse për një moment fokusohemi tek të mirat që kemi, do shohim që kemi shumë. Zoti nuk na ka lënë pa gjë. Jemi plot, do të thoja unë. Është vërtet. Mirë, dikush mund të thotë, i kam kërkuar Perëndisë që të më siguroj më shumë para për të plotësuar nevojat e mia. E megjithatë, ai nuk më është përgjigjur. Ai premton që kur të kërkojmë do të marrim. Kështu që pse nuk jesh përgjigjur lutjeve të mia? Si do i përgjigjeshit ju një situatë të tillë? Po, Fabian. Unë mendoj që Zoti përgjigjet gjithmonë. Kur marrim një përgjigje negative ose kur nuk marrim atë përgjigjen që duam ne, ne themi, jo po, Zoti pse nuk na flet, jo, Zoti ku është, ose Zoti nuk ekziston, prandaj du ta marrim gjithçka në kontrollin ton. Por mendoj që plani i tij është gjithçka tjetër. E vërtet. Mendimet dhe rrugët që zgjedh Zoti janë më të larta se mendimet dhe rrugët tona, dhe ai mund ta mbyllë një dritar, por mund ta hapi një derë tjetër për mundësi të reja. Mendoj që plani i Zotit është një mister për ne dhe prandaj mahnitemi kaq shumë me fundin e planit të tij. Ai është Zot. E vërtet. Altina, po për ty, cili do ishte mesazhi që do i jepi një personi i cili do ishte në një situatë të tillë dhe do kërkonte një mendim tëndin? Më trego pak. Shpeshherë na gjendemi në situata që ne lutemi, por duhet me qenë të vetëdijshëm dhe duhet me qenë sinqert me veten se edhe nëse marrim një përgjigje që ndoshta nuk na përshtatet për mishin tonë, si thonë ne, a jemi të gatshëm për me pranu. Si tha Fabiani, Zoti gjithmonë përgjigjet. Por ne ku lutemi, duhet me ditë a jemi duke u lutur në vullnetin e Zotit. Sepse ndonjëherë domethënë mund të shkojmë në dëshirat e mishit, për shembull nëse unë kërkoj Zotit miliona euro, ajo nuk është në vullnetin e Zotit, për shkak se sepse ka dhe kërkesa të tilla. E pse s'më përgjigjet Zoti pastaj? Dhe me thonë, nëse unë i kërkoj Zotit një milion euro, ato një milion euro nuk janë të nevojshme për mu. Zotit gjithmonë e den se çka na realisht kena nevoj, a e shatarma, ne nuk e shohëm, edhe shpeshar ndodhemi në situata që thonë, pse Zot për ndodhë kjo gjë, por kur kthehemi, kur kalon një kohë dhe kur kthehemi mbrapa, e kuptojnë që Zoti është duke na mbrojtur neve. Nuk është duke na ignoruar, por është duke na mbrojtur në këtë situatë. Edhe prandaj, nëse na i kërkojnë Zotit diçka në vullnetin tonë, ai do na plotësoj në kohën e duhur, sepse koha e Zotit është koha më e mirë, sepse ne mund të ngutemi, mund të kemi stres apo ankth se nuk u bë kjo, por duhet të dimë që koha e Zotit, plani i tij është gjithmonë më i mirë se ne, sepse Zoti është Zoti i fuqishëm, Zoti i dashur, edhe ai e din se çka na kena realisht nevojë dhe gjithmonë sa më shumë se që na shohëm. E vërtet. Prandaj duhet me ditë se ai është ai që siguron. Vërtet, mirë, Altina dhe Fabian, ju falenderoj shumë që keni qenë pjesëmarrë sot në diskutimin ton dhe ju përshëndes, shumë falenderit për çdo dëshmi dhe mendime po që dhatë sot. Ju falenderoj dhe ju përshëndes. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit, kënaqësia ime. Falenderoj ju. Mirë, pastor, ka ardhur momenti që të dërgoni atë që lat pak më parë dhe mesazhin nga fjala e Perëndis. Po, më përpara përmenda këtë triun pasanik edhe thosh që zgjolli diçka që ishte fatale për te. Edhe më përpara përmenda që kërkun në Bibël nuk e shohim më emrin e këtij personit. Edhe ka një arsye sepse ky nuk e pëlqej atë që i tha Jezusi. Domthonë, me pak fjalë unë të lej gjithë investimin tim, të lej gjithë shka mrapa, edhe të njek Jezusin, të harroj çdo gjë të njek Jezusin. Pra, fokusi i këtij të riut ishte pasuria, ana financiare, materiale që ai kishte. Apostoli Paul thot që nas kena ardhë me kur gjanë këtë jetë, edhe njëjtë mënyrë edhe kena me shku, me fjalë të thjeshta, po e tham këtë mënyrë.
Sa do që të pasurohemi prap-sirprap në jetën e përjetshme, nëse do kemi një vend atje, nuk do të marrim gjamë me vete, kështu që Perëndia nuk e shef mirëqenjen apo financën si fokus të jetës tonë. Është diçka pasuese që ne duhet bëjmë. Normalisht që me Adamin edhe Evën, Zoti i tha Adamit që ti duhet me punu, edhe unë kam parasysh që mund t'i kenë në është ai profesionisti i parë që ka linë edhe ka fillu duke punu token, duke gjithë mënyra se si me dzerë ushimin e përdiqim, pa mërësi se prapë Zoti siguraj. Edhe dhe e ndite dhe sot me Zoti, sigurë njësa po dëgju me dëshmite e meqve tanë që për rënia kishë siguru për familjen e tyne, për veta ta. Por me që jemi të ri, me që ju jeni të ri edhe keni noshta aspirata për jetën tuaj, pse jo? Nuk është gabim që ju të keni një mirëqenie, nuk është gabim që ju të pasuroheni, nëse keni fokus Krishtin në jetën tuaj. Nëse Krishti është në zemrën tuaj, edhe ju jeni në njëjtën mënyrë duke u begatuar nga Perëndia, nga puna e mirë e nëshme që ju po bani, noshta disa nga ju trashëgojnë pasurinë. Nëse Krishti është në zemrën tuaj, ju shumë mirë mund të jeni bekim për veten, për familjen, por edhe për të tjerët, duke pas Krishtin në zemër. Jezusi nuk e mori si të mirëqen të kanonit e biri Perëndisë, gjithë benefitet që ai kishte, po ai la gjithçka. Njëjtën gjoj, thalë e dishepujve, kur i ndau për me ndau në gjilin, i tha, mos merë një asni gjo me vete, mos merë një dy këmisha, dy strajca, lek me vete, tjerë, pra mos mendoni për këtë gjojnë, sepse ati juve duke deset për ju, për nija duke deset për një në gjdo detaj, edhe unë kam da me dysa vargjë nga fjala Zotit, është tek Mateu kapitulli 6, janë të predikimet e mrekullueshme që Jezusi ban në mal, predikimet mal. Edhe nërë të tjera, Jezusi flet edhe për paran, thesarin tonë, lek të lëmoshët e shumë gjanët të tjera. Pra, si që thash, fillim Biblia flet shumë qartë për paran. Mateu 6, vargu 19, 21 thot, mos mlilni për vete thesare mitok, ku i brejnë tenja dhe ndryshku, të ku vjellësit shpërthejnë dhe vjellin. Për kundazi mlilni për vete thesare në qiell, ku as tenja, as ndryshku nuk prishin dhe ku vjellësit nuk shpërthejnë dhe nuk vjellin, sepse ku është thesari juaj, do t'jetë edhe zemra juaj. Edhe ky vargu këtu i fundit është përgjigje asaj që pat ai i riu pasanik. Mm-hmm. Thesari i tij ishte bashkë me zemrën. Edhe nëse Krishti bëhet thesar në zemrën tonë, a do të marrin vëmendjen, edhe do të vinë bashkë me bekimin e vet. Me gjanat që ne na nevojiten më shumë. Si të ri kena tundimin për thënë Zot, me bekom me po përdoj një egzagjerim, du një Ferrari, du një makinë shumë të mirë, po diçka, pra të gjithë ka përcem limitin e edhe madje edhe të imagjinatës tonë, por Zotin nuk dën këtë gjë, ai dën që ne s'pari ta njofim Krishtin, kjo është pasuria më e madhe që ti, si vajzëri, si djali i ri, mund të kesh për jetën tënde. Një varg tjetër, për mos ta zot shumë më shumë, tek Ungjilli i Markut, kapitulli 8, vargu 36, thot, çdo bi do të ketë njeriu, po të fitoj gjithë botën, nëse më pas do të hup shpirtin e vetë. A është një pyetje shumë e mirë që na bën Bibla sot. Ti mund të bëhesh pasaniku më i madh në botë, po ki parasysh atë tenjen, atë nëryshkun, vjellësin, gjithçka mund të ndolli, i ligu, pa mërsi se mund të japin ty, mund të ofrojnë gjithë pasurinë e botës, ashtu si sjella Krishtit, din edhe ta marrin prapë. Por nëse ke Krishtin në jetën tënde, as kërkush nuk mundet me ta marrë këtë gjë. As kërkush s'mundet me prek jetën tënde, e aq më shumë jetën tënde të përjetshme. Kështu që kjo është pasuria më e madhe. Edhe një këshill, punoni ndershmërisht. Edhe fitoni bukën e përditshme duke lidh edhe atë pjesë me Perëndinë, duke ofru Zotit si bekim. Edhe kërkoni Zotit që Zotit ju bekojnë jetën tuaj edhe do ta bëjnë. Falenderoj shumë për mesazhin që ndave me ne sot pastaj. Ai ishte shumë gënsi. Në fakt, Ati ynë qiellor zotron gjithçka. E megjithatë, ne shqetësohemi dhe brengosemi se nuk kemi sa na duhet. Liria nga ky preokupim ka të bëjë me më shumë se sa thjesht patjen e aq parave sa duhen për të bërë një jetë të begat. Është më shumë se sa thjesht mësimi se si të krijosh një buxhet për shpenzimet, për të kursyer rregullisht apo për të investuar me mençuri. Liria e vërtet financiare ka të bëjë me të qenurit i kënaqur me atë që Perëndia të jep. Dhe kënaqësia është çështje zemre. Jemi në fund programit dhe për sot ju falenderoj që na keni ndjekur, bashkë do të takohemi herën tjetër.